që është një rast tipik në fakt se si një biznes duke vjedhur energjinë elektrike i jep mundësi konkurrencës pandeshme me të gjithë bizneset e tjera që rrethojnë. Kështu që ky është dhe qëllimi ynë, nuk është qëllimi thjesht edhe vetëm të realizojmë një aksion. Qëllimi është të fillojmë punën me një mentalitet të ri kur shteti edhe ligji duhet veprojë barabart për të gjithë. Sa më shumë që vepron shteti ligjor, aq më shëndetshme është ekonomia, aq më shumë mundësi do të ketë qeveria, shteti, bashkia, e pse jo, për të realizuar më shumë investime, për të përmirësuar infrastrukturën, për të ndërtuar rrugë, është një aksion shumë i rëndësishëm për të gjithë, edhe padyshim që mbështetja e operatorit është e rëndësishme, sidomos nga forcat e policisë, edhe institucionet e tjera, organet drejtësisë, ne shpresojmë dhe besojmë që do bëjmë punën e tyre. Sot të vjedhësh energjinë elektrike, duhet kuptohet, është një lloj sikur të vjedhësh një mall te ky mini marketi. Kështu që vazhdoni punën me profesionalizëm, keni mbështetjen dhe inkurajimin jo thjesht të qeverisë, por të gjithë qytetarëve, të cilët janë në fakt shumica. Shumica janë ata që duan shtetin, duan ligjin, janë ata që respektojnë detyrimet e shtetit, që në fund fundit ju kthehen në të mira publike.